Shikues nderuar mi mrama, mirë se erdhët në emisionin Jeta në Kosovë. Sot do të flasim për projekt ligjin për sponsorizime dhe donacione në fushën e kulturës, rinisë dhe sportit. Pse ky projekt ligj nuk po miratohet, në fakt po bartet nga viti në vit që disa vite. Ku janë shqetësimet e shoqërisë civile dhe bizneseve, e ku janë shqetësimet e institucioneve përgjithëse, Ministrisë së Financave dhe sponsorosit të ligjit Ministrisë së Kulturës. Për të diskutuar sonte me mua për këto çështje në studio kam ftuar zotri Gzim Bagjaku, këshilltari politik i Ministrit të Financave, Jehona Shyti, këshilltare politike e Ministrit të Kulturës, Erold Belegu, presidenti i bordit të Odës Ekonomike Amerikane të Kosovës, dhe zonja Dajana Berisha, drejtoresh ekzekutive e Fiqit. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Shikues nderuar, fillimisht ju ftoj të ndeshni një dokumentar të realizuar nga Forumi për Iniciativa Qytetare për atë që tregon se çka është filantropia dhe rëndësinë e filantropisë. Ta ndjekim. Një filantropist të mendoj që është ai që i mbledh monedhat. Është koleksionist i monedhave të ndryshme edhe i runë me xhelozi ato. Dini se qka është filantropia? Se di. Jo, a se di, ma se kemi ndëgjua. Jo, unë se pas në ndëgjua se njerë. Se di, shoqja e kemi gjute. Jo, asën. Më duke që është smundje e gjakot. Ha? Për progresi qka? Nuk e di. Po ma më mendja që nuk ekziston, ma si nuk është... Për mu nuk është termi dëgjua ma erët. Po më pëlqeni që pas ki po filantropia, se është interesant. E qa është filantropia? Filantropi është dukuri ku ka të bëj me bamirësi. Ja, ja, mo... Kini prumbre pa e, kini prumbre bashkur skombre. Që që të i kështë? Qëto, qëto. Qëto, qëto. Koncepti filantropis konsiderohet se të është relativisht i ri për rajonin dhe për Kosovën. Nëse etimologjia e fjalës vjen nga greqishtja e vjetër, që do të thotë edhe një herë dashuri për njerëzimin, pra për kujdesi për njerëzimin. Ideja është që bamirësia hudh pore në ato vende të cilat kanë nevojë për të varfnit, të personat në aftësi të kufizueme, të studentat etj., ndërsa filantropia është ajo ndërmarrje e cila poetikisht, që është ajo thonja e vjetër, nuk ja jep njeriu të peshkun, po e mëson ato qysh me zonë pesh. Po kje ma shumë i ngjon si bamirësi, si perizet zotit, si, edhe pse së më pëlqen kjo, kështu na për rrugë, diqysh, si kjo më duket është një mënyrë shumë e thjeshtë e bamirësis. Ama si një koncept i zhvilluar vjen nga Perëndimi, kryesisht nga Amerika, sigurisht. Njerëzit qytetarët amerikanë njohin Bill Gates shumë më tepër si një filantrop që po kontribuon në luftën kundër HIV në Afrikë për hapjes së kësaj smundje të rrezikshme, sesa si një biznesmen i fuqishëm, pavarësisht se aksionet, veprimet e tij filantropike marrin shkas dhe fillesa pikërisht nga biznesi i tij, sepse duhet kesh që t'japësh sigurisht. Megjithëse në Kosovë ekziston një traditë tjetër mjaft interesante që ai që është më i varfër është një shprehje mban dhe dy shtëpi. Kur isha të bëj stazhin klinikën e stomatologjisë, erdhi një nën e sjellë fëmijën e vet me kuru dhe kur e pash atë nënën që e sjellë fëmijën në shtëpinë të bëj, edhe ato djerë që pikshin që kishte bërë me orë tëra fëmijën e vet në shtëpinë, kur e pyeta atë nënën pse dash po e bën në shtëpinë, pse nuk po përdoni karrocë, kjo nuk është e shëndetshme as për fëmijën e juve, as për juve nuk është e lehtë. Ajo më kthy, më tha që për shkak kushte materiale që kemi, nuk kem pas mundësi me blesa. Isha familje që kishin edhe 4 fëmijë të tjerë. Njerëzit ose shoqënia kosovare me siguri se është shumë më informuese se para disa viteve të tjera. Mirë po, mënyra e të menduarit, mënyra konceptuale e të menduarit, besoj se është ose në zhvillim e sipër, ose është në, për momentin unë si e shoh, është në mungesë. Edhe besoj se libri është një instrument shumë i mirë për ta mësuar mendimin kritik.
Unë kam qenë në shkollë në Lutoglavë të Prizrenit. Aty përveç se nuk kemi pas shumë hapsirë në shkollë, libra s'kemi pas ashtu kështu, e biblioteka lëmë hiq. Kështu, do më thonë edhe dhe ideja për t'ju ndihmuar gjenerata të reja me një ide më ndryshe për një ofru librin. Shisha plastike se pata vreqin për i kapakut, por ricikloheshin domës. E po është që vera kapakut plastikës, po do lëgje për shishës, dhe është shumë kvalitet kapakut se sa shisha. Edhe filloha me mendu nëse im ledhe unë këto kapak që i përvim këta pacient. Një marë ato dhe një grumbullu, edhe me ato me mund me mundu me asiguru kësaj familjes një karoc, e vendosën një kutijet të klinika, të virja klinikës, edhe shua që ju lutem hudhni këtu kapak. Edhe pas për një ditë u mbushve çaj kutia. Gjithmonë është një ndjenjë kur ti ofrohesh objektit shkollës, sikur është diçka e obligueshme që ti duhet të bësh. Edhe unë nuk kam dashur librin aty në fëmijëve me ofru ashtu si obligim. Edhe për çfarë arsye ku vendos se një ide e tillë ku libri është në obor të shkollës, në obor të lojës, mund të shihet edhe libri si lojë, domethënë diçka argëtuese. Mënyrë pas luftës, shkolla e vdekshmërisë së foshnjëve posa lindura ka qenë 31 promil, që do të thotë 31 foshnje kanë vdek nga 1000 fëmijë të lindur gjallë. Ndërrim ja ka qenë që dhe onë me kontributin tim të ndikoj, të ndërmarë diçka që t'jem pjestare asaj që ta ulim këtë vdekshmëri. Projekti ma i fryqëm ka qenë, do me thanë, ka qenë projekti me shkollën mjekësore Dartmouthit në vitin 2006. Si rezultat i këti projekti, doli krijimi një fondacioni për nana dhe foshnjët që ndosha. Edhe në kuadrë këti fondacioni, kemi arritur që ta instalojmë sistemin e oksigenimit, i cili ishte i shkatruar fare. Foshnjit më tepër rrezikoheshin se sa që ju ndihmonim. Është një sistem i ri me performanca të reja, ku foshnjëve ju afrohet mundësia që të marrin oksigen të lëngshtuar, oksigen të përzier me ajër, edhe jo me koncentrime të larta, cilat kanë rrezik për dëmtimin e syve dhe të mushkërive të foshnjëve. Në kuadër të këtij projekti, jemi në partneritet me fondacionin Amerikesh, që është fondacion botënor, ku në përmjet tyre vazhdimisht sigurojmë surfaktantin, që është një barë, i cili për herë të parë u përdor në Kosovë në vitin 2006, dhe që nga atëherë, asnjëherë nuk kemi mbetur pas surfaktant, furnizojmë vazhdimisht, është një terapi shumë e shtrejt, e cila ndihmon për shpejtimin e pjekurisë së mushkërive të foshnjëve të lindura para kohë. Dëshira është që të realizohet në gjitha fshatrat e Kosovës, edhe të krijohet një rjet ku se cili fëmijë ta ketë të drejtën e njëjtë, edhe në vendet rurale, sikur ata që kanë edhe në qytet. Ku edhe ata do të gjenë përmes librit një, do të shohin horizontin edhe jashtë asaj nëse çka kanë në ato vende rurale edhe në ato shkolla që janë sinqerisht shpeshherë dëshpruese nga ona e mirëmbajtjes nga ana e atmosferës në ato objekte. Tash projekti ka fillu edhe zgjeru shumë, që ndoshta edhe nuk mund me parashiku kur një tem. Dhe tash me tijen ton që i kem, jenë bita dhe një qytete që është u dheqë këtë projekt, në Evropë, në Azijë dhe në vendet në Amerikë, në vendet ndryshme. Targeti jonë ka qenë një karrocë me siguru për një vjetë. Një farmyre 250 kg e kemi, është një sasi shumë e madhe, po dhe kemi paramendu që është shumë shtirë mu arritë e sasi. Po për 7 muaj e kemi arritë me sigurum me grumblim kapakve 25 karroca, që një farmyre i ka lejë targetet tona shumë a shumë, edhe 25 tjera do më thonë erdhën si donacion prej Turqisë. Për ta konkretizu të si situatën e
Kosovës, nga studimet dhe nga kërkimet që janë bërë, është vërejtër që Kosova në rajon është vendi dytë për nivel dhurimi. Një rast mjaft unik, do të thoj edhe në botë, dhe të pak në studimet akademike e kanë të regu si të tjilë, është fakti situata e kohës luftës në Kosovë, ngritja dhe ndërtimi në mënyrë kret unike, kret pambarur të shkollave në përshtëpia. Është një akt i pastër solidariteti, dhe rediku filantropi, për arsye se njerëzit kanë si thosh, vënë në dispozicion të edukimit, që është një vlerë e jashtëzakonshme, njerëzore, shtëpitë e tyre, kanë dhënë me sa kanë pas mundësi në situata okupimi, kanë dhënë mjete financiare për të paguar mësues. Është një situatë solidariteti që ka ekzistuar në të vend në kohën e okupimit që është për t'u admiruar dhe që faktikisht është fare unikale, nuk e gjen në vende të tjera të botës. I think they're two separate things. I think philanthropy is more about giving, whereas CSR is more about doing. It's a bit simplistic, but I think we focus more on CSR, which is the doing, and our CSR activity focuses on a number of areas, social welfare, health, education, and sport. Yeah, football we've done, but the perception is that it's at the top level, when actually what we were doing was providing a ball, actually a ball and some kit, for the first time to some schools and ethnic minorities. We were getting girls playing for the first time. We were getting Serbian children playing with Kosovo children. All the publicity is about the top end. Fine, we're involved in that as well. But the CSR aspects of the football were very much on the ground level. Fiqi e promovon filantropinë edhe nëpërmjet çmimit fides, për arsye se ne kemi dëshirë që të bëjmë një vlerësim publik për gjithë ato kompani, biznese, individ të Kosovës apo të diasporës që kanë dëshirë dhe realizojnë akte filantropike. Edhe për një kohë shumë të shkurtë fillon projektin me emrin Kosova Cap Project, ku kanë mri me bo një sukses të madhë shumë. Unë personalisht, kur jam një shumë krenar, ka qenë kur tu shku në fakultet, kom pa një gru, dhe më dhonë e vjetër, u ullë në rrugë, heki ka pa kumë prej shishës, edhe e mërë e shtini në gjep, edhe une me njëherë, unë një farmyre e pas që projektit, më dhonë, ka shumë rëndësi, jo veç për neve, po për krejt popullin. Këtu shambull janë fëmijët e parë cilë të kemi vendosë në SIPAP, në pajisjet që i spjegova ma parë. Kjo është 750 gram që i parë, i cili ka pasë vetëm 25 javë edhe kam bjetu. Sarë është me 860 gram, e cila ka qenë, këtu ka lindë, edhe gjdo ditë lindje nana vjen, na falenderohet, ka shkru disa reshta si shenjë falenderimi. Sot, kur gjithçka shikohet në prizmën e kompenzimit material, njerëzit të cilët mendojnë edhe për bamirësi, pa kurfar përfitimi, është diçka shumë e madhe dhe shumë e çmuar. Edhe unë mendoj se në çdo mes duhet kultivuar, se gjithkohë, edhe në aspektin fetar, edhe në aspektin kombëtar, obligim moral edhe obligim qytetar e kemë që t'i ndihmojmë njerëzit me atë çka ne mundemi, dikush mund të ndihmoj në formë të parave, dikush mund të ndihmoj në formë të angazhimit dhe mundit vetë personal, individual, dhe ne si qenje, si krijesa njerëzore, jemi të obliguar që të ndihmojmë njëri tjetrin që jeta të bëhet më e lehtë, jeta të jetë më e këndshme, se njeriu e ka vetëm se një jetë. Zonja Berisha, e pam dokumentarin për filantropinë në rëndësin, të kthejemi të tema e projekt ligjit për sponsorizime dhe donacione në fushën e kulturës, rinjës dhe sportit.
Cilat janë shqetësimet e juaja si feq? Sa i përket këtij projekt ligji? Sipari faleminderit për ftesën, jam shumë e lumtur që ne po e bëjmë këtë debat publik. Së dyti, në lidhje me shqetësimet që ne si fiq, si organizatë e shoqërisë civile kemi në lidhje me këtë ligj, janë më të shumta. Sipari për kozgjatjen e diskutimit të këtij projekt ligji, pra po bëhen 8 vjet që ky projekt ligj po zvarritet për arsye nga më të ndryshmet, cilat po shpresoj që do të jemi një projekt ligj, është çaj projekt ligj i madh që rregullon gjithçka në Kosovë apo po gjykoj që është një projekt ligj i rëndësishëm që në një farë mënyrë përpiqet të rregullojë raportet e tre sektorëve, institucioneve publike, shoqërisë civile dhe biznesit, dhe prandaj edhe ka problematikë në këtë ligj, projekt ligj. Por sidoqoftë, ajo çka ne gjykojmë si shoqëri civile është se ky projekt ligj është shumë i mangët për faktin se ka një fushë veprimi shumë të limituar. Pra mbulon vetëm aktivitetet sportive, kulturore, të rinisë, gjë që bie në ndesh me ligjin për të drejtën e ekzistencës së OJQ-ve, ligjin për asociim. Në ligjin për OJQ-t, fusha e veprimit të OJQ-ve është shumë e larmishme. Ne merremi edhe me aktivitetet sportive, kulturore, të drejtat e njeriut, të cilat nuk janë të përfaqësuara në këtë ligj. Pra ky projekt ligj për sponsorizime dhe donacione realisht bie në ndesh me ligjin funksional të shoqërisë civile. Spari. Së dyti, ky projekt ligj është mjaft, si thosh, ka mangësinë në përcaktimin në definicionin e koncepteve, sponsorizim dhe donacion. Qysh në bashkimin e këtyre dy koncepteve bashk, sponsorizim dhe donacion, ne kemi problemet tona, sepse në koncept sponsorizimi është diçka tjetër nga donacioni. Sponsorizimi, një biznes mund sponsorizojë një aktivitet sportiv, i rritet imazhi i tij si biznes dhe mbaron aty. E merr atë investim që bën, po themi, atë sponsorizim i kthehet në formën e një rritje imazhi biznesit. Në anën tjetër, donacioni me të cilat shumica e shoqërive e organizatave të shoqërisë civile funksionojnë është diçka që nuk kthehet. Është një investim që ne e bëjmë në fusha të ndryshme problematike të zhvillimit shoqëror dhe ekonomik të vendit, i cili nuk kthehet, përveç se është një investim, edhe mbetet aty. Pra janë dy nocione që janë përpiqen të bashkohen në një projekt ligj, nuk janë sqaruara as ligjërisht mirë sa duhet dhe përbëjnë problem në vetvete. Ndërkohë, ky ligj ka dhe problematik tjetër sepse nuk është i harmonizuar me dy ligje të tjera themelore të financave, siç është ligji për tatimet në të ardhurat personale dhe në të ardhurat e kompanive. Pra ka një mungesë të jashtëzakonshme harmonizimi. Elaboron nga ana juaj disa çështje për të cilat do të diskutojmë gjatë debatit. Zoti Belegu, ju keni qenë që nga fillimi pjesë e nismës së këtij projekt ligji nga viti 2006. Jemi në vitin 2014. Pse është kaq problematik ky projekt ligj për sponsorizime dhe donacione në fushën e kulturës, së rinisë dhe sportit? Ku jemi sot me këtë ligj? Kryesisht me tash të mirat trup, problemet zakonisht kam përfundu apo kam fillu në momentin kër kjo ligj ka shku para Ministrisë Financave. Realisht, do herë blokada ka qenë aty, unë kom qenë, e vërtet që kom qenë në grupe punuse prej viti 2006 në ministrat të ndryshën, do me thonë, në atë kohë si kryetari Federatës së Basketbollit, ma vonë edhe si kryetari i Bordit të Odhëse Amerikane, më thonë, vazhdimisht, kom qenë i balafaqum, ligji o punu, dhe sërë e kënë artë e neni i tatimit të lejushëm, respektive zbritjes së tatimit, kemi hasën rezistencë të Ministrit Financave dhe në një mënyrë ligji është këthy mbrapsht. Deri tash sa e di une, në historikun të them të këti ligji, vetëm njëre kam bri deri të Komisionin Parlamentar, edhe kjo ka qenë diku në bështë 2006 apo dhe ma heret, edhe une kom qenë atë dëgjim parlamentar, edhe ne si përfaqësues të atë kohë komunitetit cili do të duhet të ishte përfitues i këti ligji, e kemi kritikuar ligjin në mes tjerash për vetëm arsye për shkak se në atë ka pas asnjë fjali e vetme e cila përcakton zbritjet tatimore respektive lehtësira dhe përfitimet e përfituesit të ligjit. Për me kthyn gjuhën, për me kuptu njerëzit që se morën, ku janë problemet, zoti Belego? Pse ka mos pajtim me institucionet, me Ministrinë e Financave dhe Kulturës, sepse në fund fundit si sponsorues Ministria e Kulturës është, mirë po duhet shtyhet nga të gjitha institucionet. Ku janë problemet? E përmendën nenën e 12 të lehtësira tatimore. Çka nuk është e qartë të lecira tatimore? Po,
Aty çdo gjë është e qartë sipas meje, po natyrisht që Ministria e Financave kërkon që ky ligj të koordinohet me ligjet aplikueshme domethënë në Kosovë, me ligjet realisht të cilat do të jenë të bartë në politika tashmë fiskale. Kjo është domosdoshme të bëhet, mirë, po kjo mund të bëhet vetëm në koordinim të dy ministrive apo të më shumë ministrive, nëse do të zgjerohej përmbajtja domethënë fush veprimi i ligjit. Në fillim ka qenë edhe propozimi i grupit punues që të jetë ndoshta për të mirat e përgjithshme ky ligj, po për shkak të mos implikimit të them të më shumë ministrive është vendosur të shkohet vetëm me një sponsorizues të ligjit, që në këtë rast është Ministria e Rinisë, Kulturës dhe Sportit, e cila natyrisht është duke sponsorizuar këtë ligj. Mirë, po drafti i cili është tash në çarkullim apo të them në debat publik i përmban të gjithat, se pos natyrisht nenit Pëlesira Tatimore, i cili është menjanuar nga aty, dhe aty thuhet domethënë që të jetë në bazë të ligjeve të aplikueshme, po ti kishim ne ligjet e aplikueshme apo po ti kishim ne Pëlesira Tatimore, nuk do të kërkonim ligj të ri. Unë e kisha qartësuar për publikun çka do të thotë shikoj ndëruar nenit 12 i projekt ligjit për sponsorizime dhe donacione për kulturën dhe sport. Nenit 12 për Pëlesirat Tatimore thotë. Pika ne, Pëlesirat Tatimore sa i përket tatimit në të ardhurat personale, tatimet në të ardhurat e korporatave dhe tatimet në vlerë të shtuar do të përcaktohet në përputhje me legjislacionin në fuqi. D. Ministria në bashkëpunim me Ministrinë e Financave përpilojnë skemën për lehtësira administrative dhe tatimore shtesë për sponsoruesit dhe donatorët. Kjo skemë rregullohet me një akt nënligjor të aprovuar nga qeveria. Domethënë këtu është problemi që nuk po ka qartësim nga ana e institucioneve. Mirë, të marrim nga sponsoruesi i ligjit fillimisht zonja Shyti, pse këto probleme që sa vite? Po, si që dini, ligji për sponsorizimet në fushën e kulturës, rinisë dhe sportit është një ligj problematik, tashmë ka dëshmuar koha, për faktin që nuk ka mundur që të gjendet një zgjidhje cila do të ishte e kënaqshme për të gjitha palët, përfshirë institucionet qeveritare, mirë po edhe përfituesit e sponsorizimeve dhe donacioneve. Si që dihet, ndoshta përfituesi që do të gjendej më së miri në këtë rast do të ishte edhe Ministria e Kulturës për faktin që deri më tani mbetet larg donatori apo sponsorusi më i madh të gjitha aktiviteteve të kulturës, rinisë dhe të sportit në vend, për faktin që ne përveç financojmë institucionet, 17 institucionet e kulturës, ne financojmë shumicën e projekteve të kulturës pavarur, financojmë shumicën e aktiviteteve të Komitetit Olimpik të Kosovës dhe të federatave të Republikës së Kosovës, federatave sportive, po ashtu edhe aktivitetet e organizuara nga shoqëria civile në vend që kanë të bëjë me rinin. Ne në memorin e mandatit në Ministrinë e Kulturës, ne kemi gjetë një projekt ligj. Zoti Belegu ka qenë njëri ndër ata që ka pas më shumë të informacione, për faktin që ka qenë gjithmonë pjesë e grupeve punuese, dhe kemi vendosur që të formojmë një grup punues në vitin 2011. 2011, 2014. 2011, tash jemi në përfundim të vitit 2013. 2014. Dhe ne... 2014 jemi. Që ka pëndodhë? Ne e kemi formu grupin punës, i cili ka qenë gjithë përfshirës me komunitetin e sportit, komunitetin e kulturës, me shoqërinë civile, me bizneset. Po, mirë po, ne... 6 vjetë, vazhdimësi, Zoti Belegu, ta kumë punu me disa ministra, i në shkujënar ministra, po, ka punu, ka pas takime, ka pas komunikime, por prapë po mbjesimit, po këthejme të problemi. Gjatë draftimit, Zoti Belegu ka qenë në DNI, sepse kemi pas edhe debate publike, ku ka pas edhe palët interesuara dhe palët tjera. Kemi nxjerrë dy probleme. Kua probleme si pas Ministrisë Kulturës, që nuk po kalon këtë sfida, të cilat duhet të i kaluan për ta përcjellë ligjin në kuvend. Ne normalisht kemi mund ta përcjellë mirë, po pa i bërë zgjidhjen e kënaqshme për gjitha palët, nuk kemi qenë interesuar që ta bëjmë vetëm sa për formalitet, sepse esenca është ne të miratojmë një ligj i cili do të jetë në shërbim të palëve që të përfitojnë ata për cilët po nxjerrat ky ligj. E përmendi Zoti Belegu që një nga problemet është tek lehtësira tatimore. Normalisht nuk është e lehtë që të bëhet ndryshimi i lehtësirave tatimore, të cilat veç janë të parapame në ligjin për të ardhurat korporata, siç dihet ne ne kemi takuar, keni thënë se problemin e keni me mekanizmat e kontrollit te sponsorizimet dhe donacionet. Domethënë si problem kryesor. Çështjen e parë, sepse janë dy çështje, domethënë çështja e rregullimit të lehtësirave tatimore dhe çështja e masave të kontrollit të sponsorizimeve dhe donacioneve. Sa i përket çështjes së lehtësirave tatimore, me nenin 10 të ligjit për të ardhurat korporata, parashihet që të ketë lehtësira tatimore deri në masën 5% për ata të cilët kontribuojnë
kontribuojnë në aktivitetet e kulturës, të rinis, sportit, mirë po dhe në aktivitetet e tjera. Mirë po kërkesa e komunitetit gjatë kohës që është diskutu, që ka qenë në debatim projekt ligje, ka qenë që të bëtë një lehtësi më e madhe e tatimeve që në fakt, nuk ka qenë e lehtë të bëtë për faktin që kemi të bëjmë me politikat fiskale të shtetit e që Ministria e Kulturës absolutisht nuk është në gjendje të ndryshoj, mirë po normalisht nuk është aqë thjesht edhe për Ministrinë e Financave. E kemi, jo, isha ndalë se përmend politika fiskale, pasi që kemi zotin Bagjakun, këshiltarën e Ministrit, nga Ministria e Financave. Mirë po para prakisht, jo, a keni diskutu me Ministrinë e Financave, se smëzorusi ligjit që, a keni me mujtë me kalu apo jo? Absolutisht, ne kemi pas komunikim me Ministrinë e Financave, biles zoti Bedri Hamza, sa ka qenë Ministër i Financave, ka pas komunikim edhe me fondin monetar ndërkombëtar, edhe normalisht edhe ata kanë shprehur shqetësimet e tyre për masat e kontrollit, sikurse që kanë qenë shqetësimet edhe tona. Domethënë, problemi kryesor sipas jush është masat e kontrollit. Jo, problemi kryesor është lehtësia tatimore. Lehtësia tatimore që i bën me përfitim me kutu edhe... në gjuhën popullore, çka i bën sakt, çka shteti po don me kontrollu pak më sakt, kush është donator, kush është sponsor, apo që është i sa përket qështje së donatorve dhe sponsorve, u diskutu edhe ajo tek përzirja, nuk kemi të bëjmë, ne nuk e shohim si një problem përzirjen e donatorit edhe të sponsorusit, sepse aty në projekt leqë është e përcaktuar mirë, shpjegohet, normalisht mund të rishikohet edhe të bëhet një formulim tjetër mirë, po dihet që sponsorimet bëhen me qëllim që të marrjes përfitimet, për faktin që bizneset të cilat janë të interesuara të investojnë, duan që të kenë reklam për firmën e vet, ndërsa donatorët janë ata të cilët do të përfitojnë nga lehtësira tatimore. Mirë, kështu hap këtë debatin se po e shoh që kemi reagimin, po fillimisht zoti Bagjaku, cili është problemi në Ministrinë e Financave sa i përket nenit të diskutueshme për lehtësira tatimore? Fillimisht edhe zoti Belegu tha se Ministria e Financave është bllokuese, po kur elaborojmë marxhon duhet se nuk është Ministria e Financave bllokuese për nesër shumë thjesht, sepse mënyra se si është propozuar, si është punuar këtë ligj, nuk ka marrë parasysh të gjitha komponentat e nevojshme për të vendosur aprovuar një listë të tillë. Për çfarë arsye? Sepse e puna e parë, nuk mundet me këto ligje për sponsorime, donacione të përcaktohen lehtësira tatimore. Ato lehtësira rregullohen dhe përcaktohen mbas të ligjeve tatimore. U përmenden disa prej atyre ligjeve dhe çdo punë, mungesë koherencë mes tre ligjeve. Çdo punë e cila bëhet në drejtim e ka për detyrë që të ketë parasysh edhe këto. Edhe aty është problemi themelor për kuptimin tim, sepse në nenin të cilin ju e cituat, thotë që me një akt nën ligjor do të rregullohet çështja e lehtësirave. Falni, lehtësira tatimore nuk mund të rregullohen me akte nën ligjore. Ato duhet janë pjesë e ligjeve dhe si e tillë aty mund të ketë për shembull një pikë e cila do të thotë që çështja e lirimeve për donacione edhe për sponsorime do të rregullohet me këtë ligj. Ose rregullohet me këtë ligj. Këto lehtësira tatimore. A janë pjesë e ligjeve ekzistuese? Aktualisht na kemi vetëm 5% për donacione dhe është shkalla më e lartë në region, që është e pranueshme. Shifra se sa është biznesi i interesuar për ta përfituar. Ju tash më tregoj kështu, unë ju tregoj kështu, para se marr këtu jam kontaktuar administratën tatimore të Kosovës dhe më thonë se ka pas vetëm disa raste sporadike. Shumë pak. E pse është, pse është kështu? Ajo është çështje për cilën duhet e cili ka qenë propozimi para se me kalu tek te dy. Cili ka qenë propozimi i Ministrisë së Financave? Sepse ju ajo keni. Ne nuk kemi marrë veshme, nuk kemi biseduar për propozime konkrete. Në Ministrinë e Financave nuk është biseduar për propozime konkrete. Sepse nuk kemi pasur në tavolinë propozime konkrete. E atëherë, cili është pozicioni juaj si Ministri e Financave sa i përket nenit për lehtësira tatimore? Sa i përket nenit për lehtësira tatimore, kjo çështje duhet. Në pikën e tretë, duhet të shkruan se kjo çështje duhet të zgjidhet me përmes dispozitave të ligjeve. Të ardhën personale, të ardhën korporata, edhe në fitim, të veshën dhe fitim. No, kjo është pjesë që vetëm në atë mënyrë mund të rregullohet. Çdo mënyrë tjetër, çdo tendencë tjetër e rregullimit të kësaj çështje jashtë këtyre ligjeve është e papranueshme për Ministrinë e Financave. Edhe zonja Shyti, ju kam dyve nga qeveria, nga dy ministri përkatëse. A keni diskutuar paraprakisht para se me diskutuar edhe me shoqërinë civile dhe me bizneset si sponsorues i ligjit për problemet që mund të sjellë ky projekt ligj nëse miratohet ashtu siç është?
Sigurisht, ne kemi qenë të vetëdijshëm për çështjen e lehtësirave tatimore, që është një çështje shumë e ndihshme dhe që normalisht nuk mund të bëhet nga ana e Ministrisë së Kulturës. Mirë, po normalisht as edhe nga vetë Ministria e Financave, sepse kemi të bëjmë thash me politikën fiskale të shtetit, e cila do duhet të ndryshojë. Normalisht, ligji për sponsorizime, me ratukë lesh duhet me ndryshuar politikat fiskale. Mirë, po ligji për sponsorizimet dhe donacionet në asnjë mënyrë nuk mund ta ndryshojë politikën fiskale, mirë, po do duhet të ndryshojë me ligjet. Po pikrisht kjo është arsyeja pse ne nuk e kemi proceduar ligjin sepse kemi dashur të bëjmë zgjidhje. Zgjidhja do të bëhet çka është bëu atë që 8 vjet. Ne nuk mund të përgjigjemi për 8 vjet, mirë po për këto 2 vitet në cilat jemi marrë me këtë projekt lish mund të bisedojmë. Ne kemi pas komunikim të dy ministrat, në fakt kanë pas komunikim ministri Krasniqi bashkë me ministrin Homza, ne kemi pas komunikim edhe me zëvendës ministrin zoti Ramadan Avdiu gjatë kohës sa ka qenë ushtrues detyrë i ministrit. Mirë po siç e dini Ministri Financave tash është sapo ka marrë detyrë, nuk është se ka marrë. Mirë, po, ne e kemi, vetëm më lejoni ta përfundoj. Ne kemi komunikuar në rrafshin e ekspertëve, ka pas komunikim. Po komunikimet që 8 vjet, zona shumë që 8 vjet. Po ne nuk mbajmë përgjegjësi për 8 vjet, mund të bëjmë vetë për këto 2 vitet në cilat. Jo që 2 vjet, është më gjatë se 2 vjet. Ne kemi marrë në mars të vitit 2011 mandatin dhe po gjatë gjithë kësaj kohë s'do të ishte arsyetim sikur ne gjatë kësaj kohë mos ishim marrë me këtë. Çfarë gjendje ju e keni marrë? Nuk ka ndryshuar shumë projekt ligji gjendja çush e keni marrë edhe e tillë është. Mirë, po problemi është që vullneti politik nuk e ka shtyr para. Vullneti politik ka ekzistuar dhe ekziston sepse ne e kemi futur në strategjinë legjislative të vitit të ardhshëm dhe normalisht bashkë me Ministrinë e Financave projekt ligj. Ky është projekt ligj i cili është e kishim ligj, jo projekt ligj. Sikur mos kishte vullnet politik, ne gjatë gjithë kohës nuk do të ishim marrë me këtë çështje. Ju kemi përgjigj të gjitha debateve, kemi qenë të interesuar që të gjejmë zgjidhjen më të mirë, të marrim kontributen nga të gjithë. Dhe për këtë arsye, përgjigjja ndaj debateve është relativisht e vërtetë. Edhe për këtë arsye kemi futur strategjinë legjislative të vitit të ardhshëm, që ne shpresojmë që do të bëjmë dy debatet e fundit shtator, që nga shtatori 2013 dhe deri më sot kemi bërë 3 debate. Dy prej cilave kanë qenë në bashkëpunim me MCM dhe juve keni qenë prezent, Ministria e Financave ka qenë prezent. A ka pas zgjidhje, zonja? Janë diskutuar të gjitha dhe zgjidhja ka mbetë jo sot, jo nesër, shty. Problemi edhe një që unë e identifikoj është mungesë koordinimi mes koordinimi, mungesë vullneti politik, mungesë bashkëpunimi mes institucioneve për të diskutuar këtë ligje dhe mbi të gjitha mungesë kompetencash institucionale për të Ministrinë e Financave nuk ka pas mungesë koordinimi, ne vazhdimsi jemi koordinuar me ta dhe ju përderisa ju e thoni që gjithë qëndrojnë në diskordancë me projekt ligjin që juve keni propozu, qëndrojnë në diskordancë me ligjin që ndimon funksionimin e shoqërisë civile. Po zonja Dajana, ju po edhe vetë elaboru që është shumë e vështirë, do më thonë që të bëhet një ndryshim i diçkaj një politike fiskale. Nuk është zgjidhje, mund të jetë vështirë, gjithçka është vështirë, po zgjidhjet i gjenden nëse ka vullnet në këtë mes zgjidhje. Vullnet politik, edhe jemi përgjigjë në debate, edhe kemi qenë bashkarisht në koordinim me Ministrinë e Financave, edhe nuk ka vullnet politik, kjo është në kundërshtim me atë çka me realitetin. Jo, zoti Belego, pastaj zoti Bagjako. Nëse kisha dashur pak. Atë elaboron edhe problemin që 8 vjet se ky vullneti politik, jeni taku me shumë ministra, thatë. Shiko, kanë qenë disa diskutime, edhe unë megjithatë mendoj përkundër që ligji në një mënyrë është duke stagnuar, ka pas disa zhvillime brenda këtij projekt ligji, të them kështu, një farë evoluimi i cili mendoj që tash na ka prunë një situatë ku realisht e kemi një ide edhe një përgjigje për shumë pyetje të cilat kryesisht janë ngritur pe Ministrisë së Financave gjatë këtyre viteve të kaluara. Mas pari, urën dëshërej të aspigoj këtë punën e 5% me cilin po manipulohet asë shumë, nëse kështë mujt me pa tabelën të cilin. Lusim regjin tabelën numër ne, të cilin do të flasë zotin Belego. Në këtë tabelë, do me thonë shijet qartë, se dere së është e vërtet që pas... Që ka para qëtë këtë tabelë, po? Shikoni, në këtë situata aktuale, do me thonë është në anën e djathë, situata aktuale, do me thonë nëse një biznes e ka fitimin para taksave, për marë një shembull prej 1 milion eurosh, zbitja e lirore është 5%, ashtu thuhet. Mirë, po kjo 5%, do më thonë, ti mundesh teoretikisht me 50.000 euro një OJQ-je apo dikujt. Po është me ligj, është po ashtu e procesuar me kush guxon më marr ato mjete. Ato mjete guxojnë më marr OJQ. Ju sa keni propozuar? Ato guxojnë më marr OJQ, nuk guxojnë më marr kompani private, nuk guxojnë më marr klubet sportive private, nuk guxojnë më marr organizatorët e ngjarjeve privat.
edhe ju birni nëse jeni oje që mirë, po nëse jeni biznes nuk guxoni më marr ato e tjera ato. Domethënë është shumë është e kufizuar kështu thënë. Por çysh reflektohet kjo te biznesi? Biznesi në këtë rast kur jap këto 50.000 euro, do të tatimohet për 950.000 euro. Realisht do të tatimohet 95.000 euro. Përfitimi i biznesit në këtë rast ju duhet ta shihni anën tjetër, se nuk mundi vetëm të thonë ata përfitojnë 5%. Unë si biznes nuk kam llogari, më jap 50.000 euro dikujt me qëllim që më mos zbrit 5.000 euro. Sepse po mos ti japsh on ato 50.000 euro, unë jap 10.000 euro edhe unë këta ato parë ishin në xhep, se i tërheqe si dividend timen. Do të thonë, na jemi të fol për një 0.5% të vlerës së cilat do jep. Jo 5%. E jo 5%, edhe është shumë jo motivuese për biznes. Mu për këtë, edhe administratorët aty morë jap këtë informat, po edhe nga bisedat e tryezat e ndryshme që kemi pas më herë, kemi kuptuar që bizneset janë shumë pak duke përdorur këtë opsion, për shkak se nuk ka as pak stimulus për biznesin dhe nuk ka natyrisht as stimulus për kompani të tjera që të kërkojnë. Tash kemi në anën tjetër një propozim të ardhes amerikane, të cilën prapë kena në tabelë. Atë kërkojmë nga regjia tabelën tjetër, pastaj elaboroj matutje. Domethënë, në këtë rast, nëse e kemi prapë po nisemi një shkëtim para taksave. Çka paraqet kjo skenarët e mundshëm për implikime buxhetore është tabela? Jo, të them aty, të kisha lutur më kthyr natë të kaluamën edhe një herë. Domethënë, këtu e kena në situatë pak më të qartë. Në 1 milion euro tatim në fitim. Ne kërkojmë, ne propozimin vërtet që e kemi dërgu, tërgojmë që direkt të shkojmë në bazën tatimore. Do me thonë, 100.000 euro do të paguat bazën tatimore, është faktikisht është tatimi që do të paguat, 20% nga kjo të lejohet biznesit të drejtoj ku të ashtë arsyshme, në sponsorizim, në donacion, apo mund të ketë diferencë në sponsorizim donacion, dhe kjo të zbritet biznesit automatikisht në bilansin tatimore. Tash, shqecimi ministrisë ka qenë, ne edhe e fondit monetar në ndërkomtar në atë kohë, ka qenë sa dhe të agodas kjo bëgjetin e Kosovës. Sepse nuk kemi perceptim sa është kjo, dhe kjo propozim i odës amerikane, tash e ka një adrese dhe e ka një numër, që tash mund të shojmë në tabelin e dytë. Tabela dytë që të regon skenarët e mëshëm për implikimi bëgjetore, për cilat po diskutane. Në vitin 2012, tatimi në fitim në korporata, për në vetë ka qenë dikura 80 milion euro. Do me thonë, vetëm këte e me të e prekë për momentin. Po që se të gjitha korporatat e Kosovës, të gjitha bizneset, të sponsorizorin që është natërështë e pa mundshme, implikimi bëgjetor humbjet në bëgjet, humbjet, të themi, dhe të ishin 16 milion euro. Unë meni që është pa mundshme të gjitha bizneset të i drejtoj 20% në biznes, sigurisht, nëse do t'jenë 50% shqityre dhe t'a shvizojnë këtë drejt, jemi 8 milion euro, natërështë nëse shkojme dhe ma poshtë, implikimi është me volë. Po jemi të ufojë për një maksimum edhe për një minimum. Mënyra e kontrolit ka qenë tjetër shqetësimi ministrisë. I ministrisë financa, mënyra e kontrolit të donacionëme. Me këtë leqë, tash e kena përcaktu shumë mirë kontrolit. Jënë denimet, jënë krejtë. Po tragedia është që ligji jo punu, jënë propozu denimet edhe derin 50.000 euro, ndërsa njeni për lesirat të timore, nga në këta pëlloj në anash se këta e diskutojnë në ma vonë. Êshtë i do mësë dështë, unë e mas pari nuk di që ka ndër një leqë që nuk ka implikime buxhetore, direkte apo indirekte. Zoti Bajaku. Qështu që... Adresuan disa qështje, qëndrimi ministrisë financave. Po mendoj, e punë e parë, kolegja nga Fiqi e intereson vetëm qështje që ka të bëjmë me urzatet qeveritare, nuk me raport me bizneset. Po mirë, se cilë një grupet interesit. Në të elaboroj vetë pjesën e interesit tonë. Sigurisht. Okej, edhe këtë regull ashtu, për kuptoj. Siguruami mos manipuloni me interesat e shoqërisë civile. Jo, s'po manipuloj absolutisht, sepse Ministria e Financave ka për detyrë t'i ketë parasysh të gjitha interesat që kanë të bëjnë me donacionet dhe sponsorimet. Pra ndaj, kjo është e qështja e partës që duhet të angre, pra ne nuk mund të meremi me gëzimin si individ, ose me kompaninë e gëzimit si kompani, por ne duhet të meremi me tërsin e Kosovës, edhe, vetëm Leoni, edhe të meremi gjithashtu me interesin i cilë është në interesi publik në këtë rast. Puna e ministris nuk është puna ju, po është puna jonë, kryesore, ne duhet të meremi me interesin publik dhe të themi se cilët jonë implikimet buxhetore. Unë jam shumë i bindur që kjo skenar të cilin e prezentoj Zoti Belegu, në kushtet e cilat është ekonomia jonë me përshtim të disa kompanive, është shumë problematik të realizohet. Pse, zoti, Bajaku është problematik të realizohet? E hyrat e një kategorie të madhe të kompanive kosovare janë.
ju mund të shiqoni nëse jeni në fashën e administratës latimore të Kosovës, të shihni se cilat janë ato kompani, sa kompani për shembull bartin diku 80% të hyrave buxhetore të kuvendit. Prandaj, kjo është edhe një prej çështjeve të cilën duhet pas parasysh. Tjetër. Po supozojmë se ne do të pranojmë propozimin të cilin e dha zoti Beleku. Ndoshta nuk janë 16 milion euro shumë, nuk janë ndoshta 8 milion euro shumë, po ato mjetin e duhet i gjejmë. Si do t'i gjejmë? Ato mjetet duhet siguron për buxhetin e Republikës Kosovës. Ne edhe ashtu kemi një buxhet të ulët. Ndikimi në buxhet mund të abstrahohet momentin kur do të kemi si shtet interes. Vetëm për o marrë një shembull, rastin e fundit është heqja tatimit në produktet themelore buqësore. Bëhet fjalë për një 3-4 milionsh, por interesi publik është se me masat të cilat janë ndërmarrë në Kosovë sigurohet punësimi i minimum 20.000 vetëve. Interesi publik është shumë më i madh se sa interesi po mendoj se sa interesi i zvoglimit të buxhetit Kosovës. Zoti Belegu më shikoi pak thotë çfarë është e bënë, sepse e drejta që të realizohet lirimi nga tatimi shesht, fitohet në atë moment kur bizneset, fermerët kosovarë do të regjistrohen, do të jenë të punësuar, do të paguin të ardhënat e veta, në kuptim të paguin tatimin e të ardhënat, të paguin për fondet pensionale, për trustin pensionale, kështu më ratë. Prandaj, kjo është ajo që ne, si Ministri i Financave, kemi parasysh se Qeveria e Republikës së Kosovës. Në këtë fundit, shiqoni politikat, nuk i përcakton as Ministria e Financave, politikat qeveritare përcakton qeveria. A ka vullnet politik për me kaluar? Vullnet politik ka për mu zhjith këj problem. E pësë së zhjith dhe politik ka. Pësë së zhjith? Unë nuk që dash me fol për një ministri ku ministri aktual nuk ka qenë më herët. Unë vetë vetës kur nuk ju kom lejuar të drejtë që të flasë është bo, është bo, ma herë mirë, apo ma vonë. Ministrë aktual, gërë për komitetin biznes, të dhërë me ne që e kuptonë shumë mirë situatën. Lejo të apërfundoj edhe, është përcaktimi ministrisë tonë. Kështë të këtë po thonë me përgjësimë atë madhë, është përcaktimi ministrisë që të gjitha shqesimet të se atë janë paracit, të ullënmi të shqyrtojmë me argumente, të bëjmë në lejot neve, të bëjmë në analizat, se sa ajo ndikot cilat janë implikimet e një masë që ndërmarim në buxhetin e Kosovës, edhe atyre mund të vazhdojmë aty tjerë. Ne aktualisht jemi të shqyrtuar. Tri kërkesa të cilat kanë nënë drejt për drejt nga komuniteti i biznesit, por përsëris edhe njerë, ne kemi parasysh biznesin e Kosovës, ekonominë e Kosovës, si tërsi. Edhe ajo është qashtja edhe qasja e Ministrit të Financës. A jemi në dy si sektor pjesë e kësaj tërsie të interesit tuaj si ministri, sepse jo, bile. Ligji nuk e reflekton. Jo, bile, tash, qëshoni, unë bëjë thonë që, unë mendoj se, Qose dikush është në plot kuptimin e fjalës heroj i mas luftës në Kosovë, ajo është biznes i Kosovës. Edhe atë e pranojmë, jo vetëm me në fjalë, po edhe në sjellje edhe raporte ndaj tyre. Pse s'po miratoni atë, të dëgjojmë zonën Berisha pas e zotin Belego. Jo, pyetjen e sqaroj zotëria në lidhje me ne si dy sektor, a jemi pjesë e tërsisë. Megjithatë, ajo çka unë dua tek edhe një herë është që mund si shoqëri civile nuk më intereson se ku i gjen Ministria e Financave pjesën e implikimit financiar. A është e mundur që të bëhet rishikimi i dy ligjeve për tatimet të ardhurat personale dhe të korporatave për t'i prua të në një linjë me projekt ligjin për sponsorizime dhe donacione dhe për të mos na afektuar ne si sektor mjaft i fuqishëm në Kosovë. Ne na e bën jetën ferr nëse juve kaloni një ligj të pastudiuar mirë dhe të pa përcaktuar për donacionet me cilat ne funksionojmë si shoqëri civile. Një, me cilat ne përpiqemi t'i afrohemi biznesit për të bashkëpunuar me ta me qëllim për të investuar në komunitet. Ky është fokusi i punës tonë. Puna me qytetarët me komunitetin si pjesë e të mirës publike. Zoti Belego, a më gjithë për përqysën kështëta në ministrit, po thotë që ka më nga politik, me gjithë ato probleme që të vjetë përvazhdanë. Shqecimi im është që mendohet se zbritja e këtyre apajtë, dhe temi shfrytëzimi këtë 16 milionve jënë të humë për bugjetit. Këto 16 milion kanë me shku të rinia në Kosovës. Këto 16 milion kanë me këtyjnë në Kosovë. Edhe për këtyre 16 milionë, sigurisht,
pasi që të hynë në rjedh, sigurisht 1.6 apo 2 milion do të kthehen sërish, se edhe ata njerëz që do të marrin të hyra, që do të finansohen, do të kanë obligime ndaj buxhetit. Edhe do t'i paguajnë. Domethënë, ky është një rreth i cili nuk mund të themi humbin edhe si do t'i gjejmë. Ju nuk e keni humbur, këto do të jenë këtu. Unë mendoj që për rininë e Kosovës, me se ne mburemi as shumë, edhe ne thojmë që i kemi 70% të popullatës ndër 35 vjet, mi nda 1% për buxhetit, nuk ka shumë. 1% e buxhetit total të Kosovës. Tu nuk kam qef tas me kon romantik, se unë megjithatë jam biznesmen, edhe i kuptoj numrat. Po unë megjithatë mendoj që kostoja jon, që të investojmë ne në rini, në sport, në kulturë, edhe të shtim fëmijët ton, më marr me kulturë, me sport, me 16 milionë euro shumë më ulët krahas dukurive asociale të cilat janë duke u paraqitur në shoqërinë tonë, hapjes të burgeve të sigurimit maksimal që më duket ka kushtu prafës që qikas apo pak më shumë, etjera. Mendoj që ma logari kemi që tash me investu në këto, sepse ma vonë me pagu këtë shumë shtrajt. Ate nuk ka probleme që paret këto miliona, zoti, bagjanko që do të thejnë. Edhe po ashtu pajtona që zhërimi i bazës tatimore, respektivisht, që zoti Bagjaka i ceki fermer të tjere tjera, është definitivisht punë e shtetit, me që duhet të mjerë dhe duhet të zgjanohen, edhe jo të vinë inspektor të thojnë, po shikote ti kom letra, ty kom që është me dënu, pa e që s'kom letra, s'kom që kam i bo. Adhen, mendoj që ka mundësi, do me thorë, mu zgjanu, edhe që këto 16 milion, pas një problem, mu zavëndësu, a une prapë po thëmë që këto 16 milion nuk janë humbje, plus më starojmë, jemi të manipulu me 16 milion si një maksimumave që realisht me ne që është i paralizushëm në opcion. Unë nuk thashtë që humbën ato të para. Jo, lutëm, vetëm, që t'jemi presis, që nuk thashtë që humbën ato para, thashtë që do t'kemi, janë shumë jetë. Edhe që do t'me gjithë diku tjetë. Po, duhet sigurisht mi kompenzu. Duhet sigurisht mi kompenzu. E zgjidhja si pas jush. Zgjidhja si mas mesh është kjo. Duhet të ulemi të bisedojmë, po pra... Pra, one... Me leja ta elaborojmë. Duhet të ulemi të bisedojmë edhe këtë bisedim të jetë shumë konkret. Shumë konkret, ju lutë, shumë konkret jetë. Kërkesa për 20% lirime është e pa pranushme, tash në këtë moment për thonë, kështu pa konsultu kërkenda, është e kështu, mendimi im, është e pa pranushme. Pse? Elaborona një pësër? Sepse është e pa pranushme, sepse askush, në asni shtetë, në shtetet ma zhvillume ekonomike nuk e ka këtë norë. Nuk e ka këtë norë, me dhe nësë mëjme pranë. Shqoj, nuk mund Kosova ma e varfur në region të jetë ajo e sila do t'jesht shembul për lirime. Nuk mundem. Aty, për në thjesht, është të është logik e shtetit, po kjo është logik. Vetëm një segment jemi të prekë. Tatimin në fitim, ne nuk përprekim të vëshën, së përprekim dogonë, së përprekim kur gjo. Jo tyra të kërësore shtetit nuk jënë për tatimin në fitim. Jo, nuk jënë. Qashtja bisedave është kjo, sepse këtë këj muhabet, dherëm tash është bërë në nivel të ekspertve, në të cilët, një pjesë e madhe e njerëzve të cilët vendosin, nuk kanë qenë drejt për drejt. Kushtesim, kushtesim, jo, adë po flasim për 1%. Kushtesim janë ata që të qojnë mesajnë të njerëzit që vendosin, tash varët se si ajë mesaj kamuflohet rrugës dherë të ministri, po normalisht... Shiko, une plëtsisht pajtona ne në hyret e emisionit të bisedum pak. Ne këna pas një grupë punus të ministri tjetër, duke zoti Beqiri, kur ka qërë minister. Ne këna punu një pjesë mirë të ligjit e cili edhe tash është këto. Në mbledhën e fundit, vazhdimesh kompyt ku është Ministria Finance. Ne këna pas oti përfasus të Komitetit të Biznesit, përfasus të Ministrisë të Kulturës, përfasus të Krye Ministrisë, përfasus të ministrive tjera, vetëm Ministria e Financave nuk ka qenë në përtakime. Në mbledhën e fundit ka Ministria Finance, kanë qenë tëftuar, nuk kanë ardhë, në mbledhën e fundit kanë ardhë me të njëjtën përgjegje që edhe sa dhe manë Zoti Bexhaku, më falni, kush ju ka lejuve më prek pazën tatimore, edhe naturisht ajkë projekt legjë në atë moment o bloku, edhe ka metë me bisedu një minister me ministri tjetër, respektivisht ministri kulturës në atë kohë, me ministri në financëve që ka që e zoti Shale në atë kohë. Në ndërkohë, kur ka zoti Krasnishi minister, ja këra njështë pak më ndryshe. Kena fillu pe ministrisë financave, edhe ligji pak a shumë ka përfundu aty. Naturisht, jënë punu gjërat brenda ligjit, por, si që shini, shumë ka qenë ma elaborume qështja e neni 13, kanë qenë disa nene, që kanë para pa edhe ndështë i prejkin e TVSH-së e tjera, se ju e dini, sot në e gjenë situatën, për shembull, që për biletat ndeshjeve sportive apo të koncerteve,
Ne edhim që askush nuk paguan të vëshë. Mirë, ka kanë probleme edhe njëri në 14, për shkak të evidentimeve dhe kontrolleve, edhe i donacioneve dhe i sponsorimeve. Edhe kjo është një qasje e gabuar, ju ja nisni nga fundi, për shkak të si sfidë kryesore e kemi konsideruar çështjen e lehtësirave tatimore. Pra, po kthema të përgjithësia, ju jeni sponsorues i ligjit. Kësaj rrade, a keni informuar me Ministrinë e Financave? Ne në vazhdimsi edhe e potencoj edhe zoti Belegu që ne prej kohës kur është emëruar grupi punës nga ana e Ministrisë Kulturës, ka qenë në koordinim edhe Ministria Financave dhe ka qenë pjesë e grupeve punuese, u përmend edhe më herët tek debatet, ka qenë gjithmonë prezant, Ministria Financave ka qenë gjithmonë prezant. A ka bërë zyrtar te ministri këto informata zoti Baxhako? Po, u përmend që edhe Ministri i Financave tash në punë. Nuk është ndryshimi. Po dosh, po nuk është. Nuk është. Lejoni ta përfundoj. Por në lutem për ta shërim vetëm sa. Jo, urdhëm, kryeti mandatin. Okej. E tham që sfida ka qenë tek lehtësira tatimore. Mirë, po Ministria e Financave unë nuk dua sta vënë diskutim këtë çështje se ata kanë qenë gjithmonë, tha edhe zoti Belegu, dhe është çështje që tashmë po dihet që ata kanë qenë prezent në po, kanë qenë. Tjetër është ai kanë informuar ministrin ajo. Prezent kanë qenë, mirë, po ka pas ndryshime, tham edhe më herët në Ministrinë e Financave, ne kemi pas komunikim edhe me ministrin Hamza, edhe me zëvendës ministrin Avdiu, i cili ka qenë zëvendës ministër, si mos kanë qenë ata tatimore. Formum, kurse ne kemi pas komunikim direkt me ta, mirë po dhe Ministri Beçaj, mirë po, sigurisht që për shkak të statusit që tashmë e ka ky leç, a ka hy në strategjinë legjislative të vitit të ardhshëm, ne po besojmë që do të kemi mundësinë që më seriozisht ta trajtojmë këtë çështjen e lehtësirave të tatimore, sepse sa i përket evidentimit, është shumë më e rëndësishme. Një pyetje shumë ligjore, a keni po plan me i përafru këto ligje me aki komunitarin kuadrit Musa? Sigurisht. Zgjidhje tjetër s'ka. Se këto brenda tjetër nuk ka, ne kemi ajo është obligim. Për të gjitha ligjet të cilët aprovon Kosova është obligim. Edhe pyu them këtë, e pyu them këtë. Kosova ka ligjet të cilat janë mas të përafërta me ligjet e Unionit Evropian. Ato çështje tjetër është për cilën ne mund të flasim sa ato është ashtu mund të përzihen ne nuk era zhvillon si Bashkim Evropian. Nuk kena po i kena ligjet tjetër, po jo veshum për diçka tjetër. Ligjet i kena po zonë baton. Themi te komunikimi. Jo, fillimisht po duam të çarçu komunikimin. Komunikimin edhe koordinimin mes institucioneve, mes juve, dy ministrive. Për momentin ku ka ministri Beçaj, po flas për këtë kohë, mund të flas për më herët, nuk është drejtë me të flasun. Jo me pjesë ekipit ti. Zotri, ju jeni profesor si institucioni, ka memorie institucionale. Ka memorie institucionale dhe po them këtë, edhe unë po them këtë. Unë nga ish drejtori i departamentit tonë të departamentit ligjor, jam informuar se ata ka qenë pjesë e debatit në pjesën përfundimtare të hartimit të ligjit. Që i vjen keni qenë zyrtarisht të informuar. Vjen, s'ka fjalë. Edhe e kanë në atë takim i kanë dhënë qëndrimet e Ministrisë së Financave. Në atë takim janë përsjell qëndrimet e Ministrisë së Financave. Shumë qartë. Takimi që kemi organizuar ne apo jo, takim që është organizuar në kuadër të grupit punues se si vi ka punuar. Jeni përsjell qendrimin. Unë po duhet vetëm diçka me të rregull vëmendën e ty edhe ndëgjues, të shikues. Ligji mbi menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë është shumë i qartë. Në nenin 27 thotë, 26 thotë kështu. Kur do të propozohet një ligj i ri ose ndryshim plotësimi i ligjit ekzistues, ministria ose organi propozues paraprakisht duhet të dorëzojë ligjin e ri ose ligjin e ndryshuar dhe plotësuar së bashku me një deklaratë mbi ndikimin buxhetor dhe ekonomik ekzistues në Ministrinë e Financave. Ne një material të tillë nuk e kemi marrë lidhur me këtë ligj. Ose ajo që është marrë nuk është një vlerësim real i asaj se sa do të jetë ndikimi i mundshëm në buxhet dhe në ekonominë e Kosovës. Unë nuk po flas tash tek ky. Tu nuk bëhet fjalë për çfarë dash në market material zoti. Ku bëhet? Kjo është pjesë e ligjit. Edhe kjo pjesë është obligueshme për Ministrinë e Financave. Ne mund të flasim këtu çka të dojmë, po jo, kjo është pjesë. Po flasim çka është në interes. Nuk mund me anashkalu as me neglizhuar. Për këtë arsye edhe duhet që prej fillimit Ministria e Financave të jetë. Unë sa kohë më të kuptoj. Jo, pas keni qenë që 2 vjetë. Jo, pas keni qenë që 2 vjetë. Se di atë që 2 vjetë e sa keni qenë. Jo, qysh është të mësh me thonë esh ministria, po... Esh, pa komunisht ministria. Po mirë, jo është esh ministri. Mohamed, nuk thashë. Po mirë, atërë zoti Baxhako. Shiko, na thash, mujna me ly fajtori të diri më nxës. Krejti na fajtor, pa ka shumë, po... Ne e kemi vetëm qërësi i zgjedhës të këti ligji, apo i shkurës të këti ligji, është
mu dy referencat të cilat i kërkoj zoti Baxhaku. Unë mendoj që Oda Amerikane me këtë propozim për herë të parë ka jep diçka konkrete. Nuk është që kjo nuk o kërkuën, zotën, edhe thash që ky ligj ka evoluar për shkak të propozimeve të cilat kanë jetë ndërkohë. Për herë të parë është diçka konkrete, është diçka që thot sa mund të goditet buxheti, të them, sa mund të jetë impakti mbi buxhet, por na kanë ardhur në situatë tash ku Ministria e Financave duhet me qenë gatshme mu ul edhe me shqyrtu mundësin e lësirave tatimore për biznese dhe respektivisht si do t'i përfitojnë këto tjertë. Nëse nuk e kemi e këtë gatishmëri. Unë pak me përpara thash, me shë që Ministria e Financave shumë e gatshme, që në mënyrë shumë serios, gjithanshme, me shpërgjësi më të lartë, ti shqyrton të gjitha kërkesa që i ka komuniteti i biznesit, edhe konkretisht ku flasim për ligjin. Pse jo? Por, ne kemi obligime ligjore, më falë, ne kemi obligime ligjore. Ministria e Financave, du t'ja tregoj një batut, një sekund, vetëm një batut, në krahasime politikanët është treni cili ka binarët e vetë. Në momentin kër Ministria e Financave shon binarët, treni del prej binarët. Ne nuk mund të veprojmë ndryshe me përjashtim se si është e paraparë me ligj. Binar? Binar jemi shumë fort, shumë fort. Sa i përket propozimeve konkrete, unë veç doja të përmendja edhe rastin kur ministri Krasniqi ka pas një kërkesë sa i përket lehtësirave tatimore, e ka diskutuar edhe bashkë edhe me ministrin e atëhershëm të financave, zotin Honza, që të kemi lehtësira tatimore për sponsorimet në 8% ndërsa donacionet 10%. Mirpo sigurisht ka pas bruto çakullimin e kompanisë. Mirpo ka qenë këto kanë qenë propozime konkrete, por ka qenë shumë që të bëhet ndryshimi se prapo kthehemi tek çështja e ndryshimit të legjislacionit aktual dhe të politikave fiskale. Po mirë, ju atëherë si sponsorues i këtij projekti, ai keni para pa të gjitha këto probleme në fond? Ne apo veç kanë filluar? Për shkak të këtyre problemeve, të cilat sepse ne kemi gjetë një proces, nuk e kemi nisë procesin e draftimit të ligjit për... Po ju lutem, ta përfundoj mendimin dhe pastaj vazhdo. Ne e kemi gjetë këtë proces edhe ne kemi marrë të gjitha detyrat edhe përgjegjësit në kuadër të këtij procesi dhe kemi qenë absolutisht bashkëpunues me të gjitha palët dhe jemi mundu që gjejmë gjithë... Qëka është shqetësimi si pas jush që ka rezultu me shtin agendën legislative për vitin 2014. Shqetësimi kryesor është lehtësira tatimore, po kemi prap. Po, hajde ta përkthejmë edhe njerëzve. Se ne e kemi të vështirë ta ndryshojmë këtë politikë fiskale që e kemi, edhe si Ministri e Ministri e Kulturës nuk kemi qenë të interesuar ta procedojmë këtë ligj në kuvend pa i bërë një zgjidhje, sepse në formën të cilën e kemi bën ligjin me lehtësira 5%, e kemi të rregulluar me ligjet ekzistuese dhe ne kemi dashur formalitet. Zgjidhja, u diskutu, prej fillimit jemi të diskutu që jemi në tek politika fiskale, që do të thotë qeveria vendos politikën fiskale. Nëse do këllëgj me umiratu, duhet në ndru, zote Baxhaku, politikat fiskale, që i bjen vëndet politik edhe ju në ministri. Me gjithë të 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 edhe ti kemi parasysh, i lutëm, shumë gratëshëm, jemi të bisedojmë, të kemi parasysh interesin publik, të cilin ju po mbroni, interesin publik të cilin na mbrojmë, si ministri, kemi dy interesa. Ka këtë me ratë akorte të koncepti për interesin publik. Jo, sigurisht, edhe e dyta është që ashtë e tjetër, është që, i lutëm e, unë e di që, si kur ti kishim leju e disa bizneseve, unë jam përndryshe njëri që jam me biznes që në 10 vjetë. Pjesë e odës ekonomike të Kosovës edhe në gjitha vendet ku ka qenë ministri, kam qenë pjesë ekipi ti. Nuk mund të jetë ministria e financave, vetëm të vend të cilin do të plësohën dëshirat, po do të jetë vend ku do të gjithën zgjidhje. A ka shamë të tjilë ku mune me marë zgjidhje në rajon, zotë Belego? A ka, apo zonja, ju kërë e kini njësë këtë për legjë, atë e si spozorus. A ka shamë në rajon ku ekziston kjo legj edhe është i pranueshëm edhe nga bizneset, edhe nga shoqëria civile? Normalisht, ne për ta për cilë procesin, është dashtë që të kemi informacione dhe të kemi disa pikat references, edhe normalisht atë e bëjmë në vendet regionet, sepse kemi zhvillimin prafërsisht njëjtë. Vendet si Kroacia dhe Slovenia, që për neve janë pikat më të mira referuese, nuk kanë fare ligjë sponsorizimeve dhe të donacioneve. Mirë po, fatkeqësisht, vendet të cilat e kanë më keq çështjen e subvencionimit të sportit dhe të kulturës, kanë ligjë sponsorizime, fatkeqësisht e kemi rastin me Shqipërinë, pastaj kanë Bullgaria, Rumania, dhe ne kemi marë shembujt mirë, por në asnjërën nga vendet nuk ka ndoj lehtësirë të madhe tatimore. Për shembull e kemi Rumaninë, cila ka 10%,
Shqipëria e ka lënë të rregullohet me një akt nënligjor. Shqipëria e ka lënë që të rregullohet me akt nënligjor dhe sa e di është e rregulluar me një vendim nga ana e qeverisë. Kjo ka qenë një nga modelet të cilat e kemi menduar. Ne si ministri kemi pas dy propozime sa i përket lehtësirave tatimore. Të ndryshohet me ligjet të cilat të rregullojnë politikën fiskale apo të lehtë me një akt nënligjor që në fakt nuk ka qenë i pranueshëm as nga ana e komunitetit, po as ne nuk e kemi parë të arsyeshëm që të kemi një gjë tillë, sepse një çështje aq e madhe, aq e rëndësishme nuk mundet me rregullu me një akt nënligjor, po normalisht ajo ka rrjedh prej komunitetit, prej takimeve të cilat i kemi pas, s'ka qenë propozimi i Ministrisë Kulturës. Zotë Belego. Ligji mbi lehtësira tatimore për donacion e sponsorime për të mirat publike në Maqedoni, i cili i ka lehtësirat tatimore dhe kjo ligj është shumë i parafërt me atë ligj, edhe aty parashihet nëse nuk gaboj 5 edhe 7%, po jëmë të full 5, dhe më tonë 5 për donacione, 7 për sponsorizime, kundër të ndërtet, po, por në bruto çarkullimin e kompanisë jemi të folë. Në përdo, nuk jemi të folë në neto tatimi, se kjo propozim të cilin ne e kemi si një konkret tash, është 20% në fix për tatimit. Të më tonë, sa është tatimit që ka qizhen? Sepse ne kemi pas shqecimin, edhe kjo propozim i Odës Amerikane ka rrjet pas shqecimit edhe të Ministrisë Financa, edhe të Ministrit Krastigje, që kompanit, a e ta marim shambull, për shambull Elkosi, i cili ka 2-300 milion çarkullim, po të lecohet, mundsohet atimi zbrit 5% për bruto fitimit në neto tatim, a i de facto do të paguan të ma shumë për sponsorizim se sot që ka obligim dhe i shtetit. Edhe pas taj është ndru edhe e me arë dhejtë një numër konkret edhe ajo nuk ka qene matëshme. Për Ministrinë Financa ajo nuk ka qene matëshme se nuk e një mujtë me para po sot do tjetë realisht implikimi bugjetor. Në këtë situatë është krejt e kjartë. Kjo është 20% do këtë shumë, po kjo nuk o 20%, kjo është 2% në fitimin para taksave. Kjo është 2% realisht në fitimin para taksave. A mënoj që është... Propozimi Zotit Belegu tash është i ri, veç për hirë të cvërtetës, dhe më thonë nuk ka qitë gjatë diskutimeve në grupë përnuse. Amerikanë që një 3 muaj e keni bire këtu në këtë studio, unë e kom përmend... Me ministrin Rambuja, këtë qenë, dhe e këna përmend para 3 muaj e këtë. Mirë, po realisht gjatë grupeve punuese edhe gjatë draftimit të ligjit nuk ka qenë si propozim, tash sonde ka dalë si propozim këtu, dhe po besoj që do të na ndihmoj në bashkëpunim me Ministrinë e Financave gjatë procesit të draftimit në vitin e ardhshëm. Para se me kalu të pjesa, çka tash e tutje, Zonja Berisha ju përmendë në fillim që në këtë projekt ligjë, si shoqëri civile, si fesh nuk jenë të kënaqur që janë të përfaqësuara, përfshira edhe aspekte tjera. Për çka konkretisht? Se është fjala për sponsorizime në kulturë, rini dhe sport, po jo në grupe tjera. Të po flitet për sponsorizime në fushën e kulturës, kulturë, sport, rini e tjere tjere. Po flitet për shifra për 5-20%. Nuk është këtë thelbi i interesit tonë si shoqëri civile. Fakti që ne punojmë për të promovu zhvillimin e qëndrushëm, filantropin, sidomos filantropin e cila ne mendojmë se i ndimon zhvillimin qëndrushëm. Kjo përbën thelbin e interesit tonë për të rishikuar këtë projekt ligj dhe për qenë pjesë e grupit punës që juve në 2014 po e... Po atë nuk është më vetëm Ministria e Kulturës sponsorues i ligjit, e tu e pas parasysh që komunikimi mundet me sjellë të lashme me Ministrinë e Shëndetësisë, e institucionet tjera? Unë po shoh vetëm një problem tjetër tani që po mendoj, 2014 kam i qenë vit zgjedhor. A kam i qenë ky problem kur të rishikohet ligji? Po ligjet i punojnë jo stafi politik, po shërbys profesionale bojnë qështjet e ligjeve. Për kundra, mund tjetë ndoshtë edhe vendim politik, edhe ndoshtë ta kalan? Jo, duke me ndu që është një kërkon vullnet... Një qërmi njërës të i volvun të që përfitojnë, ndoshtë nuk o kesh me menu. Sa përket zgjerimit, ne si Ministri e Kulturës, fillimisht e kemi pas... Po kjo ka qenë fillimisht, Zoti Belegu e din, që ka qenë fillimisht veç për sponsorizimet në sport, dhe pas taj është zgjeduar për sponsorizimet dhe donacionet në kulturë dhe në rini. Kemi që ndërparë që kemi sjellë propozimet për të ndryshu fushën e veprimit ligjit, për të zgjeruar. Ne nuk kemi kompetencë që të zgjerojmë, sepse atëherë nuk mund të jemi sponsori ligjit. Në qoftë se kemi edhe... Sponsorizimi ligjit dhe leni të bëhet një ligj shumë ma gjithë përfshirë. Ne nuk dorëzohemi kaq letë dhe s'mund t'jopi mund dorëheqje nga një proces cilin e kemi nisë. Në qoftë se qeveria vendos që ta zgjeroj, atëherë është çështje tjetër, kalon sponsor,
bëhet qeveria, zyra e kryeministrit, po jo ne, ne si ne nuk e kemi ndërmend me u mbetet një listë sektorial dhe jo gjithë do të vazhdojmë. Atë çka është plani për me përfundues pasi që jemi krenë në fond 2014-ën, është bart vitin nga vit, është mbart edhe në kohën e ju që 2-3 vite. 2014-ën. Cila është zgjidhja prap është diskutuar, po kthehemi te nesëm fillim, po e përfundojmë prap. S'ka zgjidhje për shkak që s'ka pajtime. Ne e thash se u përsërit sa herë, ndoshta u bë tepër të kemi në strategjinë legjislative të vitit 2014 këtë ligj. Biles jemi duke i bërë një koncept dokument ashtu siç është e përcaktuar me rregulloren e qeverisë dhe memorandumin zonja Dajana, ju lutem. Më lejoni ta përfundoj dhe pastaj vazhdoni, sepse po më dekoncentroni me reagim. Keni fjalën zonja Shyti. Ne po i bëjmë koncept dokumentin dhe po i bëjmë memorandumin shpjegues dhe do të mundohemi që të identifikojmë zgjidhjet ose propozimet për projekt ligjin për sponsorizime dhe donacione. Normalisht në fillim të vitit do të krijojmë një grup punës, i cili besoj do të jetë gjithë përfshirë ashtu siç ka qenë, por besoj në bashkëpunimin e ngushtë me Ministrinë e Financave, sepse është çështje e cila ngushtësisht duhet të zgjidhet me Ministrinë e Financave. Ne absolutisht asnjëherë nuk kemi pas refuzim nga ana e Ministrisë së Financave, përkundrazi këta kanë qenë të gatshëm me bashkëpunim, por nuk ka qenë edhe aq lehtë. Megjithatë, ne nuk konsiderojmë se edhe kur do të miratohet ky ligj që do të bëjmë rregulluje edhe në dhe zoti Belegu, se nuk është ndonjë ligj që do të ndryshoj aq rrënjësisht, mirë, po megjithatë për ne është e mirë se ardhur sepse valla me çit punë që po dogët deri shtar, po dogët bash puna mirë që megjithatë ka pas edhe po duhet nuk duhet të humbur asnjëherë kontributin e gjithë atyre që kanë dhënë, sepse Ministria e Kulturës i sponsorizon, e thash edhe më herët, shumicën e aktiviteteve të kulturës pavarur, edhe të sportit, mirë, po normalisht edhe pas sponsorizimit. Ka shumë buxhet, edhe përmendi sa zoti Belegu sa buxhet ja për sport. Megjithatë vlen theksohet se Ministria e Kulturës në vitin 2011 ka pas buxhet 11 milion euro, ndërsa sot ka 20 milion euro, që i bën se kemi rritje 80% të buxhetit, që nuk ka ndodhur me ndonjërin nga ministri street në qeveri në Republikën e Kosovës. Ne konsiderojmë fakt sepse nga kjo rritje kanë përfituar të gjithë absolutisht, edhe sporti, edhe kultura, edhe të gjitha fushat të cilat ne i mbulojmë si ministri. Pande kren rregull kjo nëse Ministria e Financave e aprovon. Zoti Bagjaku, në 2014-ën a keni më aprovuar, po a keni më pajtuar këtë? Shumë i bindur se ka zgjidhje. Duhet me respektu shumë punën që është bërë deri tash. Pavarësisht që kemi arë një situatë që e punë nuk është pranë u deri në fund, nuk është krye, nuk është përfundue deri në fund, është bërë një punë shumë e madhe, edhe këtu kanë mes, sa e di, unë e vetë 2-3 qështje të hapur, të cilat, me vullnetin politikë që ekziston në qeverinë e Republikës Kosovës, dhe me një angazhim të komunitetit biznes dhe civil, edhe shoqërisë civile, mund të gjenë zgjidhje. Zgjidhja do të jetë ajo që do t'ju përgjigjet të dhuron. Kur kanë më përfunduar këto bisedime me që u thashë shoqërinë civile, me palët e interesit, me bizneset, a kanë më përfunduar për më pajtuar? Ajo është punë të cilën duhet të sponsoron edhe më të tje, Ministria e Kulturës, ne jemi të gatshëm që çdo moment kur të ftohemi të japim. Po jo, kemi disa propozime konkrete. Kemi na unë ndëtrova disa propozime konkrete. Amon dhe ne jo më na vënë propozim konkret. Po unë ndëtrova disa propozime konkrete të cilat i përmendi zoti Belegu. Këto do t'i merr, ti kemi na zyrtarisht dërguara. Kemi në kuadrë të ministrisë institucione, departamente, cilat janë përgjegjëse që të bëjnë analizat e ndikimit të mundshëm financiar, ata do të dalin, propozojnë, ministri është ai i cili në fund aprovon ose nuk aprovon ato propozime, edhe ne jemi shumë të gatshëm, po përsëri se jemi shumë të gatshëm të ulemi të bisedojmë, ta gjejmë një zgjidhje për këtë. Mendoj se 8 vjet shumë pa nevojë është gjatë ky. Mos flasim, na nuk po duhet të flas për një kohë, për një periudhë, për cilën për shembull 2006-ta ne këndej kur kemi pas institucione, çfarë kemi pas? Për kohshme të cilat kanë qenë pjesë e Unimikut, po flas mund të flas vetëm prej shpallës pavarësisë së këndej, edhe ne tash sepse tash kemi të gjitha kompetencat, mund t'i punojmë gjitha vetë, mos të varemi prej të tjerëve. Edhe jam shumë i bindur që ne mund ta gjejmë shumë shpejt një zgjidhje. Mund ta gjejmë shumë shpejt një zgjidhje, por po përsërisë edhe një herë, ndoshta po bëm pak i tepërt, po zgjidhje e cila do t'i ketë parasysh edhe interesat e biznesit, shoqërisë civile, por edhe interesat e shtetit Kosovës. Sot e Beleko, atë
koordinohen, a do të ketë pajtim. Kosovës, do të shtetin tam shumë. E dyta, jo përfaqësues i komunitetit biznesit, po po ashtu jo edhe përfaqësues i komunitetit të shoqërisë civile që është përfituesi kësaj. Kështu që kur jap këto propozime, jam shumë i bindur që jam të jap për të mirën e këtij shteti. Mirë, po megjithatë unë mendoj që nga kjo bisedë e kemi disa gjëra konkrete. Mos pore kena, po mendoj që e kena një propozim shumë konkret të amerikanit, të cilën personi shiti ka qenë dështirisi, po megjithatë ka qenë një kokë në opsion, ne do t'i dërgojmë edhe zyrtarisht. Edhe mendoj që është një propozim konkret që i vjen të diskutohet apo të mirë ndonjë kundërpropozim qoftë nga ministria apo prej ministrisë tjetër. Pastaj, definitivisht duhet vullneti i mirë i ministrit të financave në radhë, po i qeverisë, se kjo nuk është vetëm te ministri i financave, jemi real, domethënë kjo është megjithatë tani e qeverisë. Edhe natyrisht unë shumë jam i sigurt që ministri i kulturës me shumë me shty jo çet propozimin ton, po e kishit edhe katër fish sikas, po në fillim ka qenë shumë ma i vullnetshëm me kry këtë punë, pastaj si duket këta ministri të financave ka dalë dalë e Hans Brit, atë farë punetin, duke qenë që jena, që do jemi gjithë përfshirës, apo të thejme që të gjitha ministri do të kyqen, ekziston pastaj mundësia që edhe të zgjerohet ligji, se nëse qeveria a jep një dritë gjerbe që kjo ligjë të shkoj për para, sigurisht nuk ka problem i thirë dhe 2-3 ministri, mi thonë që ku i kem ligjin, a pishtojnë atë rinin edhe pe procedim ligjin matutje. Edhe fundit, unë mendoj që nëse këto ekzistojnë vullnet politik, në fund janarit mund me dorëzu ligjin dal nga dal me çu matutje. Unë e di që ministria ka shumë punë, po mendoj që ligji është shumë afër, sepse në ligj nuk as ministria e financave nuk ka pas vrejtje në mënyrën e kontrollit, dënimeve etj. Që janë parapalë ligj. Të gjithë jemi bllokuar që 8 vjet me një pikë. Pika është lehtësira të atij. Zonja Berisha, pritni që në vitin 2014, në fillim këtij viti të rregullohet këtë çështje? Edhe ky projekt të mos diskutohet, po diskutohet zbatimi në praktik. Tashmë, nëse unë shoh gotën gjysmë të mbushur, do të thotë që po shpresoj që të ketë zgjidhje. Ama nëse e shoh gjysmë bosh, dyshoj që do ketë zgjidhje. Megjithatë, ajo çka duhet të them, s'pari në të mirën publike, ne kërkojmë që me qenë pjesë e këtij grupi gjithë përfshirës. Koncepti i këtij projekt ligji, që do të bëhet ligj, duhet shpresoj që do të bëhet ligj, duhet të jetë gjithë përfshirës. Të ketë institucione shumë më tepër të përfshira në hartimin e memorandumit dhe të shpjegimit ligjit. Na ketë ne si shoqëri civile pjesë e këtij ligji. Jehona me rregullore në qeverisë dhe s'mund të bëjmë digresion nga ajo që është e përcaktuar me rregullore të qeverisë, përcaktohet mënyra e draftimit të ligjeve. E draftimit të ligjeve. Atëherë grupi punës së diskutimit të këtij draftimi ligjin, un kam qenë vetë në zyrën tuaj, kemi diskutuar kaqherë në mënyrë edhe shoqërore, jo formale, kemi sjellë edhe komente, kemi bërë debate, le ta shtym të punë më tej, na konsideroni pjesë të zgjidhjes së këtij projekt ligji, këtij ngërçi. Pikërisht ajo pjesa e tatim e lehtësirave fiskale. Kemi ekspertizë, kështu që juve nuk mund të bëni një projekt një ligj me dyrt mbyllura ose pas dyrtë. Faleminderit, atë përfund si sponsorës. Pikërisht për këtë arsye ka mbet 8 vjet. Faleminderit. Jo, po përfundojmë me juve zonja Shyti si sponsorues të ligjit. A mund të më ndalon një afat në 2014-ën? Kur mundet me ndonë në kuvend? Unë veç e ndjej për obligim të them që ne kemi qenë të hapur për këtë, dhe është mëkat të akuzoni, sepse kemi qenë shumë të hapur dhe askush, unë e pyeta, ishte pyetje. Jo, unë Berisha e tha, kërkoj që të mos jemi të mbetur, mendoj që kemi qenë të hapur për gjithë. Për gjithë kemi qenë. Që bashkë kemi kumë. Jo, nuk foja mi muaj kur mundet me ndonë kuvend. E kemi paraparë gjatë vitit të ardhshëm dhe po besoj që në çon branda vitit 2014. Branda vitit 2014. Zoti Bajako. Sipas jush e tër kjo mbaret nga analizat që e bën Ministria e Financave tremujori i parë 2014 të mund të kryhet ligji. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shikoj nderuar ishte kjo e tëra për debatin e sotëm që diskutuam për projekt ligjin për sponsorizime dhe donacione në fushat kulturë, rinie dhe sport. Natyrisht për çdo çështje ju mos harroni mund na shkruani në kallzo.com. Nga unë Muhammed Herullah, deri te ajnë të nashme, natën e mirë dhe mirëmbeçje.